them mendimin tim, në qoftë se nuk të intereson, Jo, më thuje. intereson, më thuj. Po të them, momentin që qosh dhe të vinë tre persona vërdall, edhe është mëngjes, injoroje, kape mikrofonin që është në dorë, të rakë dhe dil jashtë, dhe shko bëne kafen edhe pije kafen, injoroje, injoroje atë situatë mëre. Po, përshtypje se bëj do Del ma bukur ti, edhe sa ma shumë që ti t'injoron ata që të vinë për mas, ata kanë me t'ardhë ma shumë për mas. Edhe ata vetë qesin vetën keq, ti nuk ki nevojë me jap shkak aty çdo mëngjes, me u zonë me ofendime, me gjona, me arrit deri në atë pikë. Se në mëngjes si the ti zgjon dikush ashtu të je i acarum, i ki nervat e ngritura. Kur i ki nervat e ngritura, qetësoje vete, iki situatës. Okej, një ditë nuk i ik, ditën tjetër iki, jo çdo mëngjes e njëjta gjë, kupton? Ata janë shumë gabim me ty, nuk po them se ti je gabim, po thjesht mos ber pre provokimeve tyne se ata e dojnë këtë gjë, dojnë ti me ra pre, ata pse të vinë bërtos aty me daulle? Unë kam tipin që kthej përgjigje. E kam tipur, e kam karakter. Po pse? Unë s'rri dot pa të kthy përgjigje. Po, jo me ofendime me përgjigje gjana, në kthen, mënyrën po time. ti mundesh me Kurse sa injoru, për o, zgjimin, Mateo, sa për me injoru zgjimin, mundesh, se është ka herë injoron njerëzit Është kur era don. tretë. A kupton që ma bëjnë kështu, domethënë, ty ra asaj, kap nervi. A din mu sa herë ma ka bërë Rogerti më ka ardhë të kryt Po mirë kështu? pra ti duron, mu më kap nervi direkt kur më zgjojnë ashtu, më kap nervi. Nuk e bëj me dashje, nuk e bëj se du. Unë sa çohem ikën menja, e kupton? Edhe kur ta kam po ty për shembull herën e fundit, nuk e kupton, më vjen si sinjal të rru çakërdim. Okej, ti bëja kështu, si dishe që dritat janë dhezë, ti çu ik. Shko bëje kafen, pin kafen që të soshe pin cigare, pastaj le të vinë kapu me ta, po mos bir prej provokimeve tyna, kupton? Se nuk Po të marrë. Në qoftë se ti ata i qun Po me ofendues, e kam domni shkretë. E di po të kuptoj, në qoftë se ti ata i qun ofendues, bullizues, edhe çdo gjë të keqe, edhe ti ja u kthen provokimet e tyre me ofendime, edhe ti me gjana që s'thuhen, Delirante. bjen nivel tyna. Këto tjerat. Po Ato mirë, do ja them unë, se s'do i them ta tha dhe Arbri, tha nuk mund gjithmonë veç lepërësh, lepërësh, lepërësh. Baj, Sa kam thënë më? Po pra, sa kam thënë më? Sa kam thënë? Ne? Sa kam thënë më? Okej, po të shkruaj? Po. Ato sa kam thënë më? Mundesh me injoru, ti nuk don me injoru, ti mundesh, e merr mikrofonin dhe çosh del jashtë këtu, ti mundesh me injoru. Mundesh, merr, qa po, vjen, vjen ta ban kështu kape mikrofonin del jashtë atje, shko S'ka pije kafe. mikrofonin i kam atë kollaj. Ban.